Uklushi është i diplomuar në Columbia University në New York. Ai ka botuar librin shqiptaro-amerikanët e UÇK-s, Kronik e batalionit të Atlantikut. Uklushi emigroi në fillim të viteve 90 në Gjermani dhe më pas drejt Amerikës. Në Shtetet e Bashkuara jeton me familjen e tij dhe është aktivist i komunitetit shqiptaro-amerikan. Edhe pse prej vitesh ai jeton në Amerikë, rikthehet vazhdimisht në vendlindje dhe në Shqipëri. Uklushi është njeriu i sfidave, punëtor, i sinqert, i suksesshëm dhe gjithmonë në krye të detyrës për bashkëkombësit e tij. Shpeshherë ai është pjesë e shumë diskutimeve në lidhje me çështjet e shqiptarëve në Amerikë, por edhe në trojet shqipfolëse. Unë herën e parë nga Kosova u largova në vitin 1991 në shtator. Isha studenti vitit të dytë të elektronikës në Universitetin e Prishtinës. Shkollat tona u mbyllën nga Serbia. Mandej shteti serb filloi rekrutimin e të rinjve të moshës time dhe të moshës së aftë për ushtri, t'i dërgonte në frontin e luftës në veri, në Sloveni dhe në Kroaci. Dhe unë nuk mendova se kishte ndonjë sens që të shkoja dhe të luftoja për Serbin kundër slovenëve apo kroatëve. Kjo ishte arsyeja dhe kur u largova, fillimisht shkova në Gjermani, i bindur që ndoshta lufta do të ndalej pas 3-4 muajsh për arsye se Bashkia Ndërkombëtare do të ndërhynte dhe unë do të kthehesha. Mirë po, mbeta në Gjermani për 5 vite. Ne shqiptarët kemi qenë të izoluar, si në Shqipërinë londineze, ashtu edhe në trojet shqiptare në Jugosllavi. Dalja jashtë, që ishte hera e parë që unë po lëshoja shtetin i Jugosllavisë në atë botë, ishte një lloj befasie. Shkëlqimi huaj ka një lamburitje, ka bile dhe të nanurisë në një farë mënyre, për arsye se njeriu beson që gjitha ai ndryshim, gjitha ai zhvillim është si një lloj prallë. Mirë po më vonë me kohën çdo migrant, çdo njeri që është në eksil fillon dhe kupton se ka edhe një prapavi të atij shkëlqimi. Ajo prapavi është një punë titanike e njerëzve, një stërlodhje e madhe e njerëzve, një angazhim i madh i gjeneratave të tëra. Deri në vitin 1996 në Gjermani ishte problematike marrja e dokumenteve. Aty i vazhdova studimet për një kohë, por nuk isha i zellshëm, nuk isha as pak i rregullt në studime, për shkak të aktiviteteve të ndryshme që bëheshin për Kosovën dhe për shqiptarët në atë kohë. Unë u vendosa në qytetin e Stuttgartit, i cili ishte selia e angazhimeve të qeverisë atëhershme të Kosovës. Dhe në vitin 1996, pas disa kontakteve që vendosa në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në një farë mënyrë fillova ta dorëzoja shpresën se ne do të arrinim në një situatë ku Kosova do të çlirohej, për arsye se kishte filluar një rënje e madhe, atkoh ishte një depresion i thellë edhe në Kosovë, edhe nuk kishte angazhim nga Bashkia Ndërkombëtare që të ndihmoheshin shqiptarët e Kosovës, dhe e pash që për fama e mundësisë që të bëjë diçka për Kosovën ishte Amerika. Dhe në vitin 1996, në dhjetor, udhtova për Amerikë. Ishte një vendim, mendoj, më shumë intuitiv, por i duhur, nga se kur arrita në Amerikë, e pash se Amerika ishte vend i mundësive të jashtëzakonshme. Kur shkon në një vend të ri, është një lloj rifillimi gjithmonë. Thua se e fillon jetën nga e para, edhe pse unë tashmë kisha rreth 5 vite eksperiencë në Gjermani, mirë po nuk flisja anglisht, mu desh që të filloj nga e para përsëri, të mësoj gjuhën, të ambientohem, të njoh vendin, të njoh mënyrën e të bërit biznes. Për arsye se Amerika dallon shumë nga Europa në mënyrën e të bërit biznes, dhe të jetesës bile do të thoja. Mu desh të mësoja gjuhën, mirë po isha pak me fat, për arsye se arrita të gjej një punë në një kompani franceze e cila shiste produktet e saj të kozmetikës në tregun amerikan. U futa në departamentin e marketingut, një herë si part-time, pastaj arrita si të bëhem edhe drejtori i marketingut aty. Dhe nga se kishim aty klientë që vinin nga Wall Street në atë botë, unë krijova lidhje, krijova një network
shumë të mirë dhe arrita të transferoha pas një viti nga kjo kompani në bankën më të vjetër investuese në Amerikë, Ladenburg Thalmann, dhe aty fillova të punoja si këshilltar financiar dhe si broker i instrumenteve financiare. Fati i emigrantit i një njeriu në eksil shpeshherë nuk varet vetëm nga individi, varet nga shumë zhvillime. Unë nuk e vendosa që të kthehesha në Kosovë në atë kohë, nga se situata ishte shumë e keqe, mirë po e vendosi Kosova, e vendosën zhvillimet. Plasi lufta në vitin 1998, filluan masakrat, krejt shteti Amerikan filloi rimobilizimin e tij për të mbrojtur Kosovën, dhe për mua si individ që i takoj një kolektivi si shqiptarët, nuk mund të arsyetohesha që të rrija, punët i kisha shumë mirë personalisht, punoja në këtë bankë investive, kisha filluar ta ngrisja biznisin edhe tim personal për arsye se ti kur punon për një kompani të tillë e paguan vetveten. Megjithatë, vendosa që të kthehem nga se si stash i pash ushtarët amerikanë, djemtë dhe vajzat amerikane dhe nga shtetet tjera të botës që tregonin gatishmëri të shkonin besnin për vendin tonë. Nuk ishte asnjë arsye që unë të vazhdoja të qëndroja dhe të mendoja vetëm për veten. Kisha familje në Kosovë, dikon në prill të vitit 1999, humba gjysmën e familjes, pjesa e dajellarëve nga nëna të gjithë meshkujt, prej moshës 63 vjeçe deri në moshën më i riu 7 vjeçare u vranë në Gjakov. Ne kemi shkuar në mënyrë të organizuar përmes fondit Vendlinja 3, që ka qenë në koordinim me shtabin e përgjithshëm të UÇK-s. Jemi formacioni i parë i huaj që në uniformë ushtarake është rreshtuar në tokën amerikane dhe ka fluturuar drejt në atë kohë shkuam nëpërmes disa shteteve edhe këtu në Amerikë edhe në Europë. Ateruam në atë botë quhej aeroporti Rinas, sot në Teresa, dhe me njëherë nga aty shkuam në qendrat e stërvitjes ku stërvitëm me ushtarak të ushtrisë shqiptare, por edhe me ushtarak të ushtrive tjera perëndimore, dhe nga aty në kjo krye kryesisht në Borrell, prej Borrelit i cili ishte stacioni i fundit, unë nisëm për vijën e frontit dhe filluam operacionin që tashmë njihet me emrin Shizeta, që ishte operacioni i dytë i cili e theu kufirin shqiptar për rreth 25 kilometra. Çdo njeri që ka shkuar në luftë i ka ato emocionet personale. Lufta nuk është e mirë, askush, unë nuk një njeri i cili ka qenë në luftë dhe ka parë katastrofën që shkakton lufta që të mendoj që lufta është e mirë. Unë nuk jam krenar në fakt që kam shkuar në luftë, unë e kam kryer detyrën time, për arsye se mendoj se kur vendi i një njeriu sulmohet, vetmbrojtja është e drejtë natyrore dhe obligim i domosdoshëm që njeriu t'i përzihet. Një ndër arsyet pse ne nuk jemi mirë as sot është pikërisht se nuk i kryejmë obligimet si pjesë të kolektivit. Njeriu është individ, por njeriu ka edhe obligime kolektive ndaj kombit, ndaj shtetit, ndaj shoqërisë e tjera. Lufta, kur e kujtoj kryesisht si një çmendi, për arsye se unë nuk mund e kuptoja që serbët në anën tjetër kishin ardhur nga shtëpitë e tyre, nga familjet e tyre, që të na vrisnin në një tokë të huaj. Nuk kishte asnjë logjik çfarë bënin ata. Mirë po, ne duhet të mbroheshim dhe duhet të mundoheshim që të mbronim sidomos civilët. Kjo ishte jashtëzakonisht e vështirë. Kishim fat se NATO ishte me ne dhe me të drejtën. Ky ishte satisfaksioni vetëm. Mirë po t'ju them të drejtën, gjatë dhe pas luftës,
unë kisha një ndjesi të humbjes të besimit në njeriu. Kjo ishte ajo pjesa më e vështirë për mua, jo luftimet, jo gjymtimet që i shehja, jo vrasjet e bashkëluftëtarëve të cilët disa kishin lënë Zvicrën, disa kishin lënë Gjermaninë, disa kishin lënë Amerikën, ose vinin edhe nga Kosova, nga Shqipëria, nga Macedonia, kishte shqiptarë gjithandaj, nga Mali, Zi, ne vetë në batalionin Atlantiku kishim shqiptarë nga gjitha trojet shqiptare. Dhe kur i shija këta njerëz që ishin të gatshëm të jepnin edhe jetën e tyre, unë nuk i kuptoja disa të tjerë për shembull që rrinin anash dhe në disa raste edhe sabotonin luftën. Unë kur u ktheva nga lufta, pata një udhëtim shumë të suksesshëm. U ktheva në shkollë, përfundova studimet te Columbia University, që është një ndër Ivy League schools në Amerikë. Studiova për matematikë dhe ekonomi, i kreva studimet për 3 vite. Fillova punë në njërë ndër kompani më të mëdha atëherë dhe tash të botës, General Electric. Punoja në departamentin e thesarit ku punoja direkt me drejtoreshën e thesarit dhe bënim analizat, raportimet dhe rekomandimet financiare për një kompani me të hyra dikun rreth 300 miliard dollar. Prej aty mu shtuan ambicjet dhe vazhdova mandej të punoj për disa hedge funds, që ishin organizatat të cilat merren me investimet shumë të sofistikuara dhe në fund, pasi arrita disa nivele të caktuara të karrierës, vendosa që të futem në biznes personal dhe tash jam në pranë të kompanisë time, me cilën kam pasur suksese shumë të mëdha personale dhe financiare. Mirë po, si tash, çdo sukses e ka edhe një çmim. Dhe shumë njerëz kur flasin për suksesin nuk flasin për çmimin. Cili është çmimi? Imigranti mund të arrijë shumë ose të gjitha objektivat e tij ose të saj personale, mirë po nuk e ka kurrë atë. Unë kam mësuar sidomos nga hebrejt tonë në Amerikë shumë, këta për 2000 vite që kanë qenë jashtë Izraelit, gjithmonë thonë vitin tjetër në Jerusalem. Dhe unë shpresoj që edhe ne shqiptarët së shpejti do të fillojmë me këtë frazë ku do të themi pavarësisht sukseseve personale që kemi, financiare, në biznes, në edukim, në çdo sferë të jetës, do të themi vitin tjetër në Shqipëri. Fëmijët janë problemi kryesor i shumicës e emigrantëve, sepse nëse punon shumë në emigracion, dhe sidomos nëse punon mençur, suksesi zakonisht arrin. Unë jam i bindur se nëse i bën këto edhe në trojet shqiptare, suksesi do të vinë. Amerikanët nuk e kanë arritur kënd standard vetvetiu, nuk ka pikur ky standard e ky përparim nga qielli, por nga sakrificat e jashtëzakonshme të gjeneratave të përparshme, edhe të vendorëve edhe të imigrantëve. Unë jam i bindur që nëse shqiptarët që janë jashtë, ata që janë brenda do të punonin sakta që janë jashtë, edhe trojet shqiptare do të ishin spakut shumë shpejt në nivelin ku është bota perëndimore. Është shumë mirë që dilet dhe çihet bota, qoftë si turist, qoftë si njeri interesuar për shkollimin e mëtejshëm, qoftë për përvoja të punës, mirë po i siguroj të gjithë që e kanë iluzionin, që e kanë pasur edhe unë, se zgjidhja është vetëm jashtë, se kjo zgjidhje ka çmim. Dhe besoj se i përmendas disa nga komponentët e atij çmimi, koha që nuk e sheh familjen, ka dhimbje të mëdha, ka vështirësi të mëdha, dhe tash emigracioni nuk është si ka qenë në fillim të viteve 90. Është më vështirë të depërtohet, mundësia oportuniteteve nuk është si ka qenë. Prandaj rruga e drejtë është rruga institucionale. Të mos provohen opsione të cilat ne nuk kemi pasur mundësi të mos i provojmë. Kemi pasur dy zgjidhje, ose të rrim për shembull në Kosovë dhe ndoshta edhe të vritemi, ose të shkojmë të luftojmë për Serbinë, ose të largohemi dhe eventualisht të mbijetojmë. Tash e di që është vështirë, është shumë vështirë për mua të them njerëzve që vazhdojnë dhe ta gjejnë një zgjidhje në vendet tona, mirë po nuk ka zgjidhje tjetër kolektive. Civilizimet dhe kombet nuk mund të mbahen me emigracion. Për atë arsye dhe thash se Bashkimi i Republikës së Kosovës dhe Republikës së Shqipërisë do të krijonte një shtet i cili do ta ndalonte emigracionin, i cili do ta zhvillonte vendin vet, për arsye se unë kam edhe miq, edhe bashkëpunëtor, edhe partner, edhe në biznes, gjitha vendet e botës, cilët kanë qenë në Amerikë dhe janë kthyer në vendet e tyre.
Për shembull, kinezët tashmë para 20 vitesh shumica qëndronin në Amerikë. Tash nuk qëndrojnë më, për arsye se Kina ka filluar të zhvillohet. Njëjtë ndodh edhe me danezët, gjermanët. Natyrisht se Amerika ofron oportunitete. Mirë po, ato oportunitete sot mund të arrihen edhe nga Prishtina, edhe nga Tirana, edhe nga Shkupi, nga çdo qendër shqiptare në Ballkan.